Dhe me kë më mirë se sa me një kurator të rallë dhe një artist të veçantë që ne kemi këtu në Shqipëri, po edhe pjesë të familjes së Orës, siç është Klodi Dedja. Mirëmëngjes, mirë se ke ardhur. Është kënaqësi të kthehesh tek Ora, është vendi ku kam kaluar shumë periudha të bukura, duke bërë studiot, përfshirë edhe studion tuaj, kështu që. Siç edhe kjo. Jeni fantastik, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë edhe ty Klodi që erdhe, sepse di që je në një periudhë shumë të angazhuar, shumë pak ditë je në Shqipëri, apo jo, sepse gjithë kjo punë, gjithë këta angazhime padyshim që kërkojnë kohën e tyre dhe udhëtime. Është një periudhë shumë interesante, izolimesh, do të thonë bota ka bërë një hap prap. Por unë jam i mendimit që arti bën një hap përpara, ndërkohë që bota bën një hap prapa. Sigurisht to janë kohë vështira që kërkojnë entuziazëm të madh për të mbijetuar, në sensin shpirtëror, në sensin kreativ, sepse ne jetojmë me kreativitet dhe natyrisht duke qenë të izoluar, kreativiteti bëhet më shumë lokal, jo ndërkombëtar. Që në këtë rast ishte një gjë fantastike, Expoja që i kurova Helidon Xhixhës në Venecia, që ishte vërtet një hap i parë drejt një hapje pas mbylljes, pra vërtet shpresa për të ardhmen. Një ekspo interesante e quajtur Drita, The Renaissance of Light, pra Rilindja e Dritës. Helidon Xhixha është një artist i lindur në Durrës, ka studiuar këtu, ka lindur në vitet 70, është një nga artistët që unë kam shumë gjanë, dhe përdor skulptura komplet futuriste. E kemi edhe në Tiranë, të sheshi zogu i zi, e kemi si element për Republikën që të rrëtojnë. Një dhurat shumë e bukur që i ka për qytetin. Ishte diçka shumë interesante dhe ftesa e tij për t'i kuruar këto eksponat e tij në Venecia ishte vërtet edhe për mua një festë e madhe. 10 tetor me 20 tetor, apo kjo që bie që disi e kanë pas mundësinë qytetarët e Venecës dhe jo vetë ta shijojnë këtë Expo. Si ishte reagimi? Çfarë pan ata dhe si e perceptuan botën e Lidonit? Veprat e Lidonit kanë një gjë shumë interesante sepse janë reflektuese, pra duke pasur këtë inoksin e shkëlqyeshëm, të pa oksiduar, do thotë që kjo shehe veten. Ajo është pasqyrë, e kupton, dhe ajo gati nuk ekziston në ca momente. Pra kamuflohet shumë mirë me ambientin urban ku ndodhet. Dhe kjo për mua është një akt konceptual, në sensin e pasqyrimit të formave pasqyruese që humbasin në dhe njerëzit natyrisht që këtë e duan shumë, pra unë e quaj një vepër demokratike, një vepër që qëndron mirë kudo që ajo vendoset. Helidoni ka ekspozuar shumë vepra tjera edhe në përbot, Milano, Londër, do unë jam duke përgatitur një ekspo për në Vienna shumë shpejt. Që që edhe o do jetë një The News. Si ka gjën puna jote si kurator në gjithë këto vepra arti? Unë kam shumë kohë që kontaktoj me Lidonin, Lidonin ka shumë kohë që më kontakton dhe kishë shumë dëshirë të bënim bashkëpunimin e parë. Gjithmonë, roli një kuratori është një rol shumë delikat, sepse a i do të marri përsi për të gjithë organizimin në një ekspoje, shkrimet konceptuale, ndjekjen e medias, pra është një person që i bën shpatull artistit në sensin e mbron një formulirë, e jep një loj kurore. Edhe qetësie për vepre. Edhe qetësie, pa tjetër, po sepse kjo funksionon kështu, pra në vetëm në Shqipëri të potani ka filluar dhe këtu, që roli kuratorit është një rol i njohur, në bot nuk mund bëta si gjë pasin pa një kurator, është si një drejtues televiziv apo diçka. Pra, roli i ndarë. Prezentues i një vepre. Dhe bashkëpunimi ka qenë fantastik, unë kam shkuar disa herë në studion e tij në Milano, në afërsi të Milanos, është një mega studio, Helidoni është njëri që punon shumë fort, ngrihet në mëngjes dhe gdhin deri në mëngjesin tjetër. Kështu që unë kam shumë qejf artistët. Sa kohë do të bëhet një vepër e tillë? Një vepër e tillë mund të shkojë varet nga dimensionet, ai është ambicioz në dimensione, po një vepër rreth 4 metra kërkon rreth 4-5 muaj punë. Është dhe punë intensive, sepse nuk punon vetëm artisti, punon edhe teknicien, punon inxhinier që krijojnë strukturat. Pra është punë komplekse. Kjo pikërisht video që po shohim në këto çaste, vendodhja e icebergut është shumë interesante. Ka qenë ideja jote normalisht. Yes, dhe reflektimi që bën pastaj është mrekullisht. Ishte vështirë ta poziciononit se nuk ka qenë e vështirë fare sepse ajo ka një sistem floating, ka një sistem pluskues në brendësi, është duar shumë mirë që të rri të jetë pluskuese. Kjo për të parë u ekspozua në 2015 në Bienalen e Venecias, i cili është eventi më i rëndësishëm i
Pra Venecia dhe këtu ka ekspozuar Helidoni është vendi më i rëndësishëm i artit bashkëkor. Pra këtu vërtet takon gjithë botën çdo 2 vjet. Jo vetëm për artin bashkëkor, por edhe për arkitekturën dhe kineman që edhe unë dua shumë Venecia është qytet i jashtëzakonshëm. Dhe kjo vepër u ekspozuar për të parë në 2015-ën, ka qenë një okazion që jemi takuar me artistin dhe bëri gjirin e botës ky icebergu që lundronte nëpër Canal Grande, siç e quajnë venecianët. Kështu që ishte një vepër konceptuale dhe unë direkt i thash artistit, unë kam dëshirë të jem kurator juaj dhe duam që të vazhdojmë të ecim përpara me bashkëpunime. Kështu që ka qenë icebergu. Klodi, si dallon, se si kurator absolutisht besoj se ke rënë kontakt me shumë llojshmëri artistësh. Si dallon një zheni i cili pëlqehet në gjithë botën nga një njeri mediokër që ka pas një ide, po... Kështë pyetje fantastike, në fakt është pyetje delikate. Faleminderit që e bën këtë pyetje, se nuk e kisha marrë kurrë një pyetje të tillë në Shqipëri. Por në fakt gjenia kuptohet sepse argumenti duhet të ka një argument shumë të rëndësishëm për të thënë mediumi, çfarë mediumi, pra nëse shkojmë te një pikturë thjesht nuk është më një medium bashkohor, le ta quajmë që piktura ka vdekur në sensin teknik të fjalës, pra quhet old style. Mm-hmm. Natyrisht në një kohë moderne, në kohë moderne kanë tekstura të ndryshme, edhe nuk është frikë e madhe që të vdesë piktura po lind një zhanër tjetër. Transicion edhe përshtatje. Është si veshja, është everything like si çdo gjë që ndryshon. Mm-hmm. Dhe artisti pikërisht për mua duhet të ketë pikërisht këto kombinacione të elementit logjikës, ironisë, më pëlqen shumë ironia tek artisti. Ironia e thellë dhe konceptuale në sensin ironia që çon në një nivel tjetër. Pra un para kur jam parë një vepre duhet të kem disa lloj nivelesh perceptimesh. Kjo për mua është një vepre e madhe dhe një artist i madh pas asaj vepre. Interesante. Ta pyet. Po. Jo, patjetër. Se ti je i fushës më shumë se sa unë, meqenëse ke patur edhe informacione në lidhje me edhe studimet jo, e ke kryer. Jo, ishte përshkrimi ishte aq i thellë sa dhe mua vetëm më duhet kohë për ta përcjellë. Unë vetëm për të bëja një pyetje teknike sepse padyshim që një artist si Helidoni i duhet 4 muaj, e tham 5 muaj për të sjellë në jetë një vepër të tillë arti. Po ty sa kohë të duhet që ta kurosh të gjithë? Kjo fillon më përpara, para se të lindin vepra, fillon bisedat e para, koncepti, çfarë artisti ka në mend, ku do ekspozohet, kush the next step, kush do jenë elementët plotësues dhe si do ketë një rrjedh ekspoja, sepse ekspot nuk kanë vetëm një vepër. Ekspot personale kanë mbi 7-8 vepra zakonisht. Tu këtë herë ka qenë me 7 vepra, shumë impenjative sepse edhe transporti është transport ekzepcional. Helidoni ka këto transportet e mëdha sepse veprat kalojnë mbi 6 metra, kështu që gjitha këto diskutohen para se të bëhet hapi për drejt një ekspoje. Unë gjithmonë me artistët filloj të deliroj në disa kohë përpara se të krijojmë një koncept bazë, sepse mundohem të shkojmë në nivelin 0 e quaj unë, nivelin ku s'ka asnjë dhe aty fillon dhe ngrihesh për drejt ides. Por duhet të shkosh poshtë, që të shkosh sipër. Mm-hmm. Dhe të jesh gjithmonë ndryshe, mos jesh repetitiv, mos jesh i përsëritshëm. Përsëritja në art është shumë e rrezikshme, si në çdo zhanër. Përsëritja është e lodhshme dhe jo professional. Kështu që në çdo kompeticion, duke qenë se edhe në botë kompeticion është shumë i lartë, duhet të jesh në nivele shumë të larta komunikimi, simbolizmi, mediumi, siç thash, materia, perfeksioni, domethënë bota don çdo gjë. Po të dish edhe ku po ekspozon mbi të gjitha sepse ndoshta disa artist ose disa vepra në vende të ndryshme të botës perceptohen në mënyra të ndryshme në varësitë të botë kuptimit që ka i shtet. Nëse ti një iceberg e transmeton ose tenton ta shfaqësh, po marr një rast banal, në himar nuk është se do ta kuptojnë shumë mirë se. Shumë drejt. Është i ngrohtë, njerëzit lahen vetëm në gusht. Shumë drejt. Jo, është një mund shumë i madh. Jo, icebergu është edhe një vepër që shumë mirë që më kujtova icebergun. Icebergu për shembull është një vepër që ka shumë ironi brenda. Pra, është një nga ato vepra që unë e dua këtë vepër si kurator. Jo, mora icebergun sepse me Venecien lidhet fort icebergu, do thoni si lidhet. Fakti që ngritja e nivelit të detit mund të cënoj Venecien çdo ditë, çdo ditë më shumë. Icebergu është në merr kuptim të plot tek Venecia, kështu që lidhet absolutisht edhe me lokacionin. Ka qenë lidhja me Venecia, por kësa herë do bëjmë dhe një tjetër step, pra icebergu
do të shkoj në Danub, në Vienë, siç u thash shumë shpejt, kështu do keni do kem shumë kënaqësinë t'ju sjell të reja edhe juve. Dhe ne mezi i presim. Tani un jam edhe dhe pak artist, po edhe pak cinik. Si arrijet të përkthehet në fitim? Puna jote dhe sigurisht edhe puna e artistit. Blien këto vepra, pra ti ke kapacitetin dhe kapacitetin jo, se me siguri e ke, po ke mundësin për t'i shqitur veprat? Absolutisht po, bota e artit jashtë është një botë floreale, është shumë me lulzuar, sidomos arti bashkohor. Në Shqipëri jo dhe aqë, Klod? Në Shqipëri ka filluar pak tani, po sepse bota jeton shumë me koleksionistët, galeristët, këto e mbajnë sistemin e artit botëror, nuk e mbajnë shteti, nuk ka lidhje fare shteti atje fare. Edhe unë këtu gjithmonë kam thënë dhe rithem, uroj një ditë të shkëputemi nga shteti, pra ne du t'jemi independent, nuk du t'ket, shteti nuk du t'meret fare me artin, nuk du t'ket lidhje fare. Shteti du t'meret vëdhe me gjërat që t'meret, me dritat, me rrugët, me këtoj një gjërat që t'meret. Po jo me artin dhe jo me bërjen e projekteve. Për fakt keqë në Shqipëri, ne kemi një shtetë që bën projekte. Pra, hynë në kompeticion me independentët, dhe kjo është very wrong, e gabuar totalisht, për mendimin tim. Edhe përsi kam gjanë ministre në gjitha, po një këshilë e ime është largë duar nga arti. Merëmi më shumë, duke, më shumë jemi një para, më mos bën një evente. Me evente do merën profesionistët, merën njerësi që din dhe paguen artistët mirë, sepse një vënd pa artistë të paguar, është vërtet si një pjatë bosh që tenton të hash, po s'ke asgjë brenda. Gjylen, në lidhje me me kostet e artit në botë, është shumë floreal sepse njerëzit janë shumë të ndjeshëm, natyrisht kanë lëvizmëri më të madhe parash, pra ka budgets, veprat kanë kostet e tyre, kritikët e artit vënë çmimin e një vepre bashkë në bashkëpunim me artistin dhe pastaj kjo vepër shkon o në muze, o në shtëpi private të koleksionistësh. Evropa është plot me koleksionistë, të cilët janë zemra pulcuese. Klodi, po çfarë kënaqësi të kesh si një vepra shqiptarësh në për shtëpitë newyorkezëve, në për shtëpitë londineze, në për shtëpitë e qytetarëve të gjithë botës. Shumë faleminderit që ishe këtu me ne, shumë faleminderit që ndave me ne këtë bisedë dhe shumë faleminderit që na solle kaq shumë art në këtë studio. Faleminderit shumë Klodi, faleminderit për studion ton një herë, po sigurisht të gjithë kanë pëlqyer. Është e vërteta, kushdo që vjen në këtë studio, komenti i parë që bën, nëse nuk na ka takuar më parë dhe është era e parë thotë, "Wow, sa studio të bukur që keni." Jeni ju këtu, pastaj është dhe Bojken Lako brapa që bën, kështu që dhe Bojkes. Kështu që dhe Bojken e përshëndesim. Një grup magjik jeni, faleminderit. Mezi presim të dëgjojmë për projekte të tjera edhe t'i shohim ndoshta nga afër edhe këtu në studio sikurse e bëm sot për një projekt kaq masa. Së shpejti që sapo komentuam. Faleminderit shumë edhe shumë suksese me të gjithë udhëtimet e tua, që nuk kanë të ndalur. Dhe ne jemi xheloz, ne kemi mbylli me xhelozi të madhe. Ju marr me vete, do një ditë. Faleminderit shumë edhe ju që na keni ndjekur. Urojmë të keni një fundjavë të këndshme se ne bashkë do të takohemi të hënën apo. Të hënën orën 7. Ciao. Ciao.